Nështëta ne nuk jemi ashtë naivë për mu befasue, sepse Serbia vazhdojnë të ketë pretendime dhe naturisht jenë manda kornizave normale menoj që shërbimet e vendeve të ndryshme interesohen për vendet të tjera. Ne kemi edhe në Serbi që është arrestu ko më parë një Serb si bashkëpunëtor i AKI-s. Por të ne është pak më shqetësuese për arsye sepse ne vazhdojmë betejën me Serbinë në disa fusha dhe domthonë nuk mendoj që këta dy qytetarë të Ferizarit janë të parë dhe të mbrëmët. Pra, thash, ne jetojmë me një botë të tillë, e cila nuk është shumë publike për opinion, por megjithatë ekziston. Dyshoj që arrestimi i dieshëm ndodhi domthonë për bashkëpunim me bijën serbe ndodhi në kohën kur shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes më u bë publike që është duke bashkëpunuar edhe ajo me kriminalin Radojçiç dhe ndoshta ky veprim o ka një tendencë e pushtetit për me lënë në hije, domethënë skandalin e madh. Se në fund fundit në bas të asaj që është në opinion ato dy qytetarë se për moment i kishin do një funksion në institucione për ashtu që njëri për tyre kishte qenë me gjazë doganjera po dhe kishte punu një kohë dhe në polici. Pra unë pëmenoj që domthonë në çështja e inteligencës sërbe domthonë në Kosovë nuk është nalën nga viti 99. E di opinioni mirë, ka qenë edhe në media, për shembull kur janë kapën tre zyrtarë të bijës sërbe, të cilët tentonin të përfitonin qytetarë, të cilët do të flasin për trafikim organesh nga ish pjestarët e UÇK-s, do më thonë kjo ka qenë në media. Pra, do më thonë, ngjyrat kësaj natyre, të i ndërhyrje se inteligencës sërbe kemi pas edhe kove të fundit kur një qytetar nga Hamburgi do më dhënë të regonë se një bashkëpunëtor i kryeministrit pra Ridvan Çazimi si ka tentue do më dhënën me bindën për me gjithë dëshmitar do më dhënën falës kunder miqve tonë atje në Hagë. Pra këto janë punë të Serbisë. Pra po thoni zoti Berisha se nuk është diçka risi në kuptimin që spionazhi është i shtrirë edhe në Kosovë sikur edhe në vende tjera, vetëm ngritet një krasim shumë interesant. Thatë se kjo ka ndodhur arrestimi këtyre personave, ka ndodhur pikrisht në kohën kur ka dalë në media, është publikuar një përgjim mes shefës së deputetëve të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila dhe Milan Radojçiçit që ka marrë përsi për sulmin e kryer në Bajs. Bët një paralele që thatë se edhe shefja deputetëve të vetëvendosjes po bashkë politike, sepse unë nuk po besoj që ata dje e kanë kuptuar dhe dje e kanë arrestuar. Ata janë minimumi me vite të tëra të duke u përcjellën dhe ju e dini se në bazë të ligjeve... Ja një ftim thuhet pas hetimeve disa mujore. Po mirë dhe, domon nuk onë që dje i jetur. Domon ju e dini që me ligjin, domononën me ligjë AKI-ja nuk arreston, sepse nuk onë udba sërbe, bija sërbe, pra njofton kryeministin dhe presidentin dhe domthonën kryeministin këtë rast pastaj kur menon se duhet me ndërhy domthonë organet sigurisë përmes policisë ndërhyjnë dhe natyrisht unë dyshoj në këtë që e thash dhe nuk është larg mesh në këto kalkulimet politike që i bën qeveria aktuale sepse fotografia Xhelal Sfeçlës në veri nuk dhezi me malet e veriu domthonën atëherë u dujke me bo një veprim të tilë. Unë pe them të tilë, sepse unë menoj se si këta të dy qytetarë të Ferizajt, ki edhe me qindra tjerë në Kosovë. Por mos me thonë, është ta me mija. Pse pe them të, unë për djenin një ujë edhe atyre që është ta nuk më njojnë edhe në pak më të ri, unë kam qenë deputet në tre legislatura, në kohën kur është shpallë pavarësia e Kosovës kam qenë deputet dhe atëherë nuk ka qenë AKI-ja, domthonë ju e dini mirë që Shërbimi Informativ i Kosovës e ka pushu aktivitetin, domthonë pasi është shpallë pavarësia dhe ka filluë, domthonë themelimi i institucionit të ri, domthonë të AKI-së, fillimisht janë bënë ligjet bazike për këtë institucion të për të rëndësishëm, për cilën një pikë kontributi e kom pasi kam qenë në atë komision, dhe kështu ka fillu, dëmëdhën, në 2011 në formu edhe komisioni, dëmëdhën, i posaqëm, dëmëdhën, për AKI-n, pra në kuvendit Kosovës,
në legislaturën e 6 kam qenë në antar i atij komisioni, me një fjalë po domethën e kom. Edhe kjo është arsye që kemi ftuar sot të për diskutuar për pak informata se si rrjedhin. Pastaj edhe një periudhë shumë të shkurt kam qenë edhe zaventës ministër me një detyrë specifike, nga ku kum arrit me kuptu, domethënën, interesimin dhe ndërhyrjen e Serbisë, domethënën, të vazhdueshme që bën për fat të keq edhe përmes qytetarëve shqiptar që domethënën ndoshta në rrethet ku jetojnë paraqiten patriota, por në njëtën kohë domethënë punojnë domethënën në shërbim të Serbisë dhe të synimeve dhe ambicieve serbe që ka në raport me Kosovën për me bëhë shtet jo funksional. Pra, shpionazha nuk ka të bëjë vetëm me tregu se në fundit një qytetar i zakonshëm s'ka çka me shpionu. Domethënë, sepse nuk është më koha e viteve 80-ta kur për shembull informatorët e shërbimit sekret të UTB-s që janë çuajt atëherë, domethënë kanë lajmëruar edhe kush ka folën keq për Titën apo për shtetin, edhe njerëzit djegon edhe nëpër burgje. Tash muj sabahshëm me shtojt pushtetin, po domethënë nuk shohësh në burg. Pra këtu rreziku qëndron te institucionet e ndihshme në fushën e ekonomisë, të zhvillimit ekonomik, të artimit të strategjisë zhvillimore të politikave e kështu me radhë. Pra, qytetarë në bas të asaj, domthonë që është në opinion, domthonë këto i kanë shërbyer, domthonë një segmenti që bija serbe e përdor në Kosovë për të krijuar domthonë amun